Ti ja pak dorën Elton Fistit për këtë që tha? Ju faleminderit. Ju faleminderit. Nuk pres dot në parada. Emocionus. Do me ikë të njohur, ë? Patjetër. Fenomen. Përshëndetje, përshëndetje të dashur miq. Jemi përsëri bashkë në Fenomen me Tonin dhe Jolin. Elton Fistin. Joli pa Paristo. Po pse u dashka kaq e fokusuar deri, pse s'na njohin njerëzit më tashmë? Po dash na njohin. Toni, kam një pyetje për ty. A më vlerëson ti mua për çfarë bëj kështu në mos të vlerësoj, nuk do t'ulesh kaq afër. Ashtu, po çfarë të bën ty të më vlerësosh për shembull? Profesioniste e mirë, do të ke ecur me hapat e tua të forta. Po, po. E këndshme, pashme, kaq. Sa bukur, nisa emisionin doni më për Belulin. Në fakt, tema që ne do të flasim sot, që e kemi vendosur në median sociale, në Yon Channel, në faqen tonë është kush individ vlerëson ose zhvlerëson, denigron. E kam qejf shumë këtë fjalë, edhe pse është fjalë huaj dhe nuk duhet ta përdorim. Denigrim fjalë huaj, po. Është një fenomen që e ndeshim shumë shpesh, sidomos ne, për shkak që na duhet të dalim nëpër kamera, na duhet të dalim nëpër media sociale, na qollon, na rastis që dikush na gjykon pa të drejtë. Je, të përballemi me këto pjesën e vrazh të shoqërisë. Po, ta gjykon jo pa ditur se çfarë punë bën. Të gjykon jo vetëm ne, po e kemi kështu si ves që i gjykojmë njerëzit ashtu kotse, e shohim kështu s'na pëlqen kështu si duket, edhe hajde ta ulim poshtë, ta bëjmë cop, domethënë t'ia shkatrojmë komplet atë imazhin. Në thojza mendojnë, sepse un personalisht mendoj që nuk shkatrohet asnjë gjë sepse puna normalisht e tregon njeriu. Po si ta poshtë? Ke motiv, domethënë nëse ke anë pozitive, do më të mendoj unë, në qëse nga njerëzit merë feedback të mira, shumë të lezeqa, ma tërë e të motivon, ma tërë e për tjep, ma tërë e për shtyrje. Po në qëse të të gjosh vetëm pjesën negative të asajt, atërë... Si qëta një zonjë pikërisht në këtë atakimin që patëm personal, si që thot dikur që thot, po nuk patë një gjithë të mirë për të thënë, më mirë mos flit fare. Ja, kjo është e burë. Sa jo fjalla e mirë në fakt të bën mirë dhe të motivon, po edhe kritikat janë pranushme, sepse ti nuk je gjithmonë perfekt, ke nevojë për kritika, por kur janë bukura, jo kritika që të ulin poshtë deri në atë pikë sa që ti e nënvlerëson atë kritikën që të vjen, edhe që është aq agresive. Po ti ke fjalën për ofezë. Nëse kalon në rand ofeze, atëherë po, atëherë është diçka që vërtet e ndjen keq, e përjeton keq dhe thua si ka mundësi që në këtë lloj komuniteti nuk kemi dhënë atë që vërtet është për të marrë pozitiviteti. Dhe me thënë drejtën, mendoj dhe them, ore, çfarë bën një njeri që të ketë ka shumë gjëra të këqija për të thënë për dikë tjetër? Çfarë ka ky njeriu? Çfarë i mungon ose çfarë ka një gjë ndryshe? Dhe mendoj se është i pararrirë me veten, domethënë ato gjëra që nuk ka arrit me veten. A shumë mendon, po nuk e shikon dot të pasqyruar tek të tjerët e marr sipas mënyrës së atit. Mendoj unë. Ky është dhe mendimi i shumë të tjerëve që kanë komentuar. Domethënë ideja ishte kjo që ata që janë të paralizuar, ata kanë diçka të keqe për të thënë. Po ti e di që ne pikën mbi i gjërave ja vëmë edhe në bashkëbisedimin që kemi me psikologën tonë, zonjën Entela Kaba, që jam e bindur që e kemi në linjë. Entela, si je? Jam këtu, mirëdita. Përshëndetje, Entela. Po si na zbut këtë ambientin me pozitivitetin që të vjen edhe në përmjet kamerës, ë? Edhe të vjen natyrshëm. Po, na qetëson një çik se unë... Buzqeshja natyrisht. Unë, Entela, që thua ti jam shumë e shqetësuar dhe jam shumë e revoltuar pikërisht për këtë temën që do flasim sot, se kur të vjen dhe mbi kurizë dhe të atakohesh shumë personalisht, E ndjen më tepër. Po, edhe e ka marrë kështu si me nerv këtë gjën. Dhe sa mirë që buzqeshti që të na ulësh pak. Vetëm mos e shpreh tek ne, please. Jo, fare. E dashur, e ti e din se sigurisht e din temat që vendosim, se dhe mendimin tënde ne i ndërtojmë ato tema dhe i vendosim në faqa. Por më trego pak si mendon ti. Ore, çka kanë këta njerëz që nuk din të thonë një fjalë të mirë? Po dhe kritikën do ta thon pak bukur, mos ta thon ashtu denigruese fare. Na trego pak si mendon ti. Është shumë e bukur dhe shumë e volitshme, sepse ne të gjithë në një farë mënyrë gjykojmë.
Okay, edhe gjykohemi. Gjykimi është pjesë e jetës, ndërkohë që këtu po flasim për diçka tjetër, ajo denigrimi që po diskutojmë, është vlerësimi i personit në fjalë. Jetojmë edhe në kohra shumë të fshija në sensin e bombastikës të medjave sociale, ku me një klikim ose me një koment, dhe me thonë njërë jutë mund t'i humbi dhe karjera e vetë. Po. Faktikisht ne gjykojmë në qoftë se do shohim diçka të keqe, por është ajo që the më përpara, një kritikë konstruktive që për të ecur përpara. Në qoftë për shembull, duhet bërë diçka më mirë, njeriu duhet të japi një far gjykimi, e them, gjykimin e mirë të fjalës që ne ecim përpara. Domethënë quhet ajo, domethënë kritika konstruktive. Kur hymë pastaj tek zhvlerësimi i figurës të personit, atëherë, kjo ndodhë për arsye se njeriu që zhvlerëson, është i zhvlerësuar. Kjo do të thotë që në bazë të inferioritetit të vetë, në bazë të nënvlerave që ka, i injekton të personit tjetër në fjalë. Do me thënë, njerëzit e paralizuar të bëjnë të ndjesh të paralizuar, edhe kur ti ndoshtë a bëndi qka të mirë një jetën tënde. Paka shumë është kështu? Ka të bëj kjo me, ore mund këtë bëj dhe me rritjen e këtyre njerëzë, sepse të ashtë i mund mos e mund me jam përshumë dhe paralizuar në një aspekt. A tjetër, a është projektim, sepse të gjitha dinja dhe emocionet që një person ka, dhe sigurisht edhe ajo rritja, çfarë do shohësh në shtëpi, do bësh nëse një person merret me tash e teme gjithkohës ose për të dëmtuar figurën e një personi tjetër, këto e ka të mësuar nga ambienti familjar ose shoqëror. Të gjithë në një farë mënyrë apo në një tjetër jemi pjesë e këtyre domethënë sulmeve. Probleme sociale, është një problem social edhe ne kemi shumë të vështuar si komunitet, merrem me shumë me gjërat e tjetre, e kupton? Nuk shikojmë për shkakun se ku na ka pikuar çatia jonë. Është vërtet. Po pëlqej shumë se po. Në momentin që ne dhe kemi çatin në rregull, atëherë ne nuk kemi pse të merremi me çatin e tjetrit. Po kur po çatia jon pikon, mundohemi që ta projektojmë këtë ose ta injektojmë këtë tek çatia e tjetrit. Po tash ne të çatis tjetër. Qa taksirati kemi për të mbajtur po, pikimin? Po, ne ishën të sna pikon qatia, ta shi më thuajti mua, qa duhet bëjmë ne, kur këta na edhin ujn të qatia jon, të rëndzirim atë legenin dhe të presim ujn? Jo. Apo të alim fare pa gjë? Jo, le me shumë pika që të rrëdhe gjitha një. Shumë e rëndishme për kuptuar që varet se kusht ta thot sa ndikon fjale ati. Kusht ta bën vlerësimin. Ja, për shumë. Tani do thuash, okay, në qoftë se një person që është i nderuar, i respektuar dhe i vlerësuar, kur nuk do të gjykoj një njeri i cili, sepse të gjithë njerëzit gabojnë, apo jo, po nuk do të ashtë vlerësoj një njeri në ato forma që denigrohet figura e tjetrit, ose ullet figura e tjetrit. Asnjëherë një person i nderuar nuk do të bëjë këtë. Por edhe në mediat sociale, e dashur, është akoma dhe më acaruse, sepse ti nuk e ke përballa të tjetrit, dhe përveç se nuk e ke përballa, e tham shihen midis atyre profileve falso, edhe aty marrin të gjithë të drejtën e botës për të luftuar, për të... Ore, mu vjen kesh, sepse u atakova unë personalisht, për një pun të mirë që bëjnë, që e bënë me dëshirën e mirë, merdi kesh, sa do e mbajta vete mos përgjigjesha, se që am hante një gjë këtu, thashu no do t'i përgjigjem këti njeriut që se që a kishte një gjë aty të dritare, asë ftyrë në vetë nuk ishte, po e di qa më përqeu shumë, se unë ju përgjigja, edhe prapë së ngopa, po më përqeu se si njerëzit erdhën në mbrojtje, se ka dhe njerëz pozitiv kjo bot, ka dhe njerëz që din të të vlerësojnë, dhe kjo ishte gjëja më e bukur që më bëri të ndjehesha mirë, edhe do më dhe ishin jashtë zakonisht shumë protektiv, nda e saj që ndodhi atë. Kjo është e mirë e komunitetit, sepse ka njerëz pozitiv dhe njerëz negativ, dhe ndodhin jo vetëm të komunitetit. Po, do lidhet me vlerat dhe moralin që mban një person.
normalisht, kur tjetri, do më thënë, fillon edhe të shan, apo mundohet të fshihet mbrapa kamerave, kjo do të thotë që nuk ka guxim ose kurajë të dalë ti përpara për të diçka ose për të qoftë edhe për të dhënë një kritikë konstruktive, sepse ne jemi njerëz që duhet të përparojmë, nuk duhet të ngelim mbrapa. Çdo ditë duhet të përparojmë, apo jo? Këta janë njerëz të cilët nuk kanë kurajon, kanë frikë të dalin përballë dhe përdorin këto, prandaj edhe mediat sociale, ato e thash pak më parë, janë bombastike, sepse me një klikim apo me një koment, ty të humbë karriera, ty të humbë edhe të prishet identiteti. Moj dhe të vjen kesh, fillon me ndonë, pa, duke ditur që ta ka bërë një panjohur atë, komentin fillon me ndonë, more, mos vërtet jam kështu, mos ndoshta unë qaloj të kjo gjëja, pa dashje, duke ditur veten shumë mirë se si e, pa dashje t'i e mendon. Po edhe të linë pyetja, a duhet i kthesh përgjigje, apo nuk duhet i kthesh përgjigje? Bravo, duhet kuptuar një gjë, një person publik, qoftë artist, qoftë politikan, një person që është publik, gjithmonë do ketë këto lloj komentesh, do... Më e rëndësishmja është se çfarë mendojmë ne për veten tonë. Pse? Sepse njerëzit kanë mendime të ndryshme, njerëzit kanë, jo se ju jepet e drejta për çfarë tjetrin, sepse asaj nuk do t'ja lejosh vetës për çfarë tjetrin ose për të denigruar tjetrin, për shqetësuar tjetrin. Por, njerëzit kanë mendime të ndryshme për jetën, kanë, si që thash pak më parë, mënyra se si meren me jetën e tjerëve tregon shumë për ta. Një profesor i im në shkollë të mesme më ka thënë diçka shumë interesante. Mollën e mirë e gjuajnë. Është e bukur. Pema që ka kokra që llohet me gur, ka pas thënë gjyshja ime. Më thoshte, po çat ke ti të keqë nona, thoshte punë e madhe fort. Pema që ka kokra që llohet, lere ta qëllojnë pemën, se do të thotë që ke një vlerë. Më falni, problemi është, a duhet ta marrim? Jepi tonë, jepi. Ajo është ajo siç kanë thënë edhe, domethënë njerëzit e famshëm që qentlet lehin, karavani shkon përpara. Po Toni kishte një pyetje Entela. Kishte një pyetje. A është e vërtet ajo shpreha që thon është e drejta e fjalës, po derisa pa cënuar lirinë e tjetrit. Pra liria e të folurit, e të shprehurit, deri pa cënuar atë lirshmërinë e tjetrit. A është e vërtet edhe e para pyetja dhe e dyta? A kemi neve të drejtë që t'i kthejmë përgjigje personit, për shembull, është normale që për shembull personi që ta ka dërguar atë, pavarësisht se të ka ofenduar, pavarësisht se të ka shar, pavarësisht se whatever, a ka të drejtë që të marrë përgjigje, domethënë ti ndjen veten të obliguar që ti kthesh përgjigje atit në të njëjtën mënyrë apo në mënyrën se si ti do? Apo thesh kurizën e etikës? Apo të kthesh kurizën e etikës, edhe ta lësh sikur nuk ka ndodhur asgjë. Ti çfarë do bëje? Më ta pyes pak Tonin? Ti çfarë do bëje Tonin? Është e vështirë, unë do i kisha vënë. Nëse do, nëse edhe un kam rastisur me të tilla gjëra, nuk është them se çdo njeri i cili domethënë ka një çdo njeri që ka një profesion të caktuar gjithmonë do ketë miqt e vet edhe leti quajmë, nuk pati quaj armiq, po edhe njerëz të cilët nuk do të pëlqejnë. Se në fund të fundit na duan dhe ka njerëz. Pse do thuash na duan? Nuk do duam gjithmonë njerëz që vetëm sigurisht na duan për të na përkrahin, po në të njëjtën kohë të shohim edhe diferencën midis këtyre njerëzve që na përkrahin dhe njerëzve të cilët nuk duan të na përkrahin. Po ai që të përkrah dhe ai që të denigron. Aty mësojmë diçka edhe për veten tonë. Unë për veten nuk do t'i ktheja përgjigje personit fjalë, jo? Sepse fjala e tij ose e saj nuk do më vlen. Një njeri që fillon dhe denigron figurën e tjetrit apo komenton në mënyrë arrogante apo në mënyrë fyese, për mua tregon shumë. Do të thotë po jo që ai është ai të shqetësuar ti. E kam me veten, nuk e kam me mua. Okay. E dashur, pra, projektimet e inferioritetit, xhelozive. E dashur, po jo të tërë.
E dashur, po jo të tërë e kanë të lidhjen linjen logjike që ke ti dhe e konceptojnë kështu. Ka njerëz që janë gjak nxehtë, ka njerëz që nuk të tolerojnë, ka njerëz që ti shan dhe ato të kthehen dhe të shajnë më shumë. Domethënë, aty krijohen sherrët, aty krijohen problemet, aty njeriu del nga vetja, nxjerr atë që nuk do ta nxjerri. Dhe prandaj e pyta dhe Eltonin që ta bëjmë dhe një çik kështu të tre bash si bash bisedim. Ti çfarë do të bëje? Çfarë bën zakonisht kur një njeri të kthehet ashtu edhe të cënon pa të drejtë. I kthehem buçëm, i kthehem gjej një mënyrë, domethënë që ta vras duke goditur me pambuk. Do mbysësh ti mua tash? Më pyesni edhe mua, ju lutem, çfarë do të bëja? Ti e di se nga shpërthimi jot momental domethënë. Unë për shpirt të vrasësh diku me pambuk. Po dëgjoj këtu, unë për shpirt dhe po shikoj edhe nga kamera për shpirt. Po ta kisha atë njeriu që më shau dhe më bëri cop për parasive të betohem as pambuk as gjë. Dhe i grizë kanë atje. Për shpirt me mendjen time o ta kisha bër copa nga nervi se ku e gjen të drejtën o njeri. Të më bësh mua ashtu lecka aty kur unë nuk e meritoj, ë? Kështu që ndoshta nuk e meriton. Jo, lëri njerëzit të shprehen jo, edhe me lëri njerëzit të shajnë thua ti. Po jo të shajnë, po ti je burr mjaftueshëm, hajde msha mua në sy dhe pastaj diu nxjerr pambuk apo nxjerr gur. E po pastaj do rrish tani të presësh njerëzit tani duhet taku ditë të shtia. Sepse këta njerëz të cilët fshihen mbrapa kamerave, mbrapa një komenti, e kanë shumë vështirë të dalin përpara fytyrës dhe të kenë kurajë të thon diçka, sepse njëri që e vlerëson veten e vet, nuk mund të zhvlerësoj dikë tjetër. Është atë komentet e disa njerëzve që unë e pash në, domethënë në Facebook, pa. Ishin shumë të bukura. Domethënë një njeri kur nuk vlerëson veten e vet, nuk mund të presësh dot shumë gjëra nga ai njeri. Dhe kemi shumë nga këta. Ne duhet të mësojmë se si të menaxhojmë këto lloj situatash, sepse ka mënyra për ta menaxhuar këtë situatë. Është shumë e lehtë të biesh në grafikën e ofendimeve të njerëzve. Shumë lehtë. Tash e dashur, mua nuk më bezdisi. Është ajo që the pak më parë. Është ajo që the pak më parë që unë po ta kisha personin në fjalë, kush e di çfarë do të thotë. Po nuk më bezdisi sharja. Nuk më bezdisi sharja, mos më keq kupto. Sepse let mendoja jashtu. Më bezdis pa burëria që kanë njerëzit, sepse nëse ke diçka, thuaja tjetrit, pak të dil me emër, me figurë, me të gjitha. Po ti nuk mund të denigrosh figurën e një zonje që ke aty përballë, edhe duke u shprehur aq keq. Dhe prandaj tërë ata njerëzit që unë i falenderoj nga zemra, që ishin aty dhe dolën në mbrojtje dhe ju sulën atë njeriu, unë mendoj që kjo është shumica që neve na karakterizon dhe vjen shumë mirë. Atëherë, e the shumë bukur, nëse shumica e njerëzve të vlerësojnë edhe të nderojnë, ai një koment apo dy koment e dikujt tjetër nuk duhet të lëndoj. Nuk e ka atë, si ta them, të gjendjen shpirtërore të qetë, atëherë nuk duhet bën re. Është vërtet. Okej. Një zonjë në komentet ka vënë se nëse shumica thot diçka për shembull që ti mund ta rregullosh, atëherë shumica do ta thot në mënyrë shumë konstruktive. Edhe do ta marrësh dhe do ta marrësh atë si ushqim për të përparuar në atë gjën që don ti të bësh, në atë gjën që ti do të nxjerrësh. Për shembull, se ti mund ta bën një mision më të mirë ose më të njerëzit mund t'japin ato idetë e tyre, do të thënë mendimet e ndryshme. Ndërkohë kur kemi një apo dy opinione, janë thjesht opinione, jo fakte, po dy tre opinione, domethënë të disa njerëzve që nuk janë të kënaqur me veten dhe nuk kënaqen kurrë, do të jetë shumë e vështirë, domethënë të fokusohesh atje sepse do lëndosh veten tënde. Një zonjë shkruan në komentet, më falë që po të ndërpres, një zonjë shkruan në komentet që ta ka bërë thot diçka shumë bukur që e ka thënë një shkrimtar i onë, nuk e cilëson se cili, dhe thot, dhe erdhi një ditë që ai iku larg niveli të ulët, që e rrethonte, po niveli i ulët nuk u nda kurrë prej tij. Ah, kjo është e bukur. Sepse njeriu rritet me atë frym, ecën dhe vazhdon. Është ajo që thamë më përpara, domethënë, varet ku rritesh, varet në çaj. Pra ti nuk e eliminon dot, por gjëja më e mirë që mund të bësh është të kthesh kurrizin edhe të shkosh në qetësinë tënde. Jo atë që thash unë, më dil përpara se ta rregulloj ty çevin. Po mos duket çënjë dobësie, sepse edhe ta kthesh kurrizin është shumë e thjeshtë, po mos duket çënjë dobësie. Në fakt, nuk është fare, do të thënë,
dobësi. Tregon që këto njerëz të cilët ty të atakojnë ose të dëmtojnë ose duan të dëmtojnë, nuk duhet t'ja japim vlerën e duhur. Faktikisht duhet fokusohemi tek gjërat që mund të bëjmë ne më mirë, sepse është shumë e thjeshtë për të shar dikë apo për të sjellë, është shumë e thjeshtë për të futur në një konflikt. Problemi është se si ta mbajmë veten tonë sa më të shëndetshëm, edhe të marrim atë më të mirën e asaj shumicës që neve po diskutojmë. Sepse shumica jep një këshill apo një diçka, duhet ta marrim atë, duhet ta thithim. Po në qofë se dikush vjen me arrogancë edhe të shanë, edhe të apo bërtet, apo tregon, dhe më thonë, tregon vetë vetën e ti. Neve nuk kemi pse të bijem në standardet e këtyre njerëzve, të cilët janë negativisht atje, për të prishur punën tënde, dhe më thonë, gëzimin tënë, pasionin tënë. Edhe qetësinë tënde, edhe qetësinë tënde. Prandaj për ta përmbyllur domethënë këtë temën, njerëz jeni shumë të mirë, të gjithë ata që vërtet kanë kuptuar që fjala e mirë buron nga shpirti, bën mirë një shpirti tjetër, dhe për ata që se kanë kuptuar, rrituni dhe mësoni, dhe për njerëzit si puna ime, ktheni kurrizën dhe ikni. S'ka nevojë të jepni kaq shumë përgjigje dhe të jepni kaq vlerë komenti të kesh, ha? Fola bukur. Entela, çfarë kemi për radhës tjetër? Ke menduar gjë për radhës tjetër, sepse këto temat janë shumë interesante. Të parës më vlen mua. Pra, edhe faktikisht secili prej nesh duhet të reflektojë në këto tema, sepse këto janë tema ditësore që me të vërtet ndikojnë në jetën tonë të përditshme dhe në marrëdhëniet me njerëzit që na rrethojnë, me shoqërinë. Po. Është shumë e rëndësishme që diskutojmë këto tema dhe mendoj se i keni rënë pikës me këto tema. Bashkë me ty. Atëherë gati për të bërë temën për javës tjetër? Jo, nga gjithë kjo konkluzioni i kësaj, se mund ta them edhe unë një fjalë për mbyllse. Domethënë, është shumë kollaj që ta prishësh, por është shumë e vështirë ta ndërtosh diçka. Domethënë, kështu që me fjalë sa e mençur, është shumë kollaj të vihesh në gratën. Po, në gratskën e njerëzit. Ti ja pak dorën Elton Fistit për këtë që tha? Ju faleminderit. Ju faleminderit. Do ska, është kollaj tha, ta prishësh, zorës ta ndërtosh. Ja pra një herë flet njeriu, po flet mençur. Atëherë kur na lejnë të flasim. Po. Kur e lejon të flas. Entela e dashur, je si gjithmonë shumë e mirë, shumë e vlefshme. Ju faleminderit shumë. Të duam shumë. Faleminderit shumë që je gjithmonë me ne dhe na jep nga koha jote. Është shumë kënaqësi. Mendo për temën tjetër për javën që vjen. Kënaqësia ime edhe gëzuar festën e nonave për të gjithë nonat e botës. Po, po, ne kemi festë për ditë dhe për ditë do ta festojmë. Faleminderit e dashur, mirupafshim. Ta gëzoni festën e nonave. Të njëjtën tjetër. Ta gëzoni. Mirupafshim, rubrika në Michigan. Do t'i japim shumë shkurt. E kam vetëm me faqen Albanians of Michigan. Me shqiptarët ato të tjerë. Me shqiptarët e Michiganit, po Albanians of Michigan, se janë disa faqe. Pikërisht aty, ku kam marrë gjitha të dashurin për të cilën folëm deri tashti. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Jeni vërtet shumë mirë, se ja kështu e tregojnë veten, kur ka nevojë njeriu, dalin gjithë aty dhe të bëhen bllokazh. Ja. Faleminderit. Hamë ton. Shumë kënaqësi. Kënaqësi e madhe. Kafen e pive, si gjithmonë të pëlqen shumë. Sa të bukur e paske këtë bluzën, e di kush ta ka bërë, po si jam duke e thënë, po e majnë sekret deri javës tjetër. Ne ta kuptojmë vetë, domethënë edhe unë se hiq më këtë. Kjo do jetë performanca ime gjatë gjithë periudhës në vazhdim. Po, ta mbash inshallah e kap edhe unë në një bluze, se edhe unë si fenomen duket vetja her pas here, po si duket jo mjaftueshëm, se vetëm ty ta kam bërë. A bash, me kalimin e kohës edhe ti do bësh fenomen. Do ta kapim veten edhe ne deri kur di unë, në të ardhme. Të shikojmë i tentin tjetër. Pa tjetër, me temën e radhës. Me zi po presim, të shikojmë qa teme do analizojmë, do bijem të akord, dhe natyrisht. Dhe ta diskutojmë me të gjithë ju. Atere, për të gjithë ju, në ndishën çdo të njëjtë në fenomen, në Jon Channel, mos haroni bëni subscribe kanalin ton, dhe bashkë me mua dhe me Elton Fistin, do shikojmë i tentin në fenomen.